Ne, per dhenta, sa gjaj. Zhë. Ku je, hape kamerën? Hajde kusho. Qa me të bëme, të po bërek? Gjo, piruni është një mjet i cili është që në kohët e hershme. Është simbolik, po. Është simbolik. A mu e gjave shë, vlla, që ndodhi aty në dyve si ishin të vro, po është zotin e madh. Cilët? A se more vesh ti apo janë gjujt? U gjujt kush? Ose të paktën si ide ka qenë mu gjujt. Domethënë, nejse pjerën të në fakt, s'di që më thonë. O vlla, nuk e di. S'di as se me ta shpjegu, veç se po, ka ndërhyrë shteti. Ore, kush o vlla, se të pasaj flas unë, ti më thoj vetëm kush. Greca ka shku me gjujt në Fier, me gjujt. Me gjujt ke? Ata tjetrin. Gucin. Po. Tani, ta them unë mendimin tim hapur. Po vlla, mos e merr për shaka se kanë kanë është kanë ndërhyrë dhe shteti është se mos kishte kanë shteti gjaku deri në gjumë ish bo. Gjo tani që të kuptohemi drejt. Duke marrë parasysh se çka ka ndodhur dhe ndodh në TikTok, këtu nuk i ha kujt palla fare për t'u kapur me njëri tjetrin, madje edhe kur kapen, kapen për famë, jo se kanë ndonjë inat personal me njërin apo me tjetrin. Sepse i bëjnë publike. Dhe sido që të jetë puna, kanë të dy benefitet e tyre, si Greca, si Gucci, si dhe ne që i përmendim, se po t'i përmendim ata, na rritet live-i. Kështu që si Greca dhe Gucci, po po nesër nesër të paktën na na nuk nuk na të po si fëmijë, nuk na të zhuj do dal nëpër rrugë, po ma toja me të po thu që është fake Jo, re, nuk është punë fake, re. Është puna. Në mulli duhen gurët e mullirit që të bluajnë misrin. Në TikTok duhet të shahesh me njëri tjetrin që të rritet live-i. Do bësh edhe këto po, skena të sportit. Rritet live-i, më ja, zi një shaj i jetën mua, më kanë ngel 400 vetër. Jo, unë një gjë ta them me siguri. Po të më shash ti mua se po të shaj unë ty, vetë 4000. Për zotin e madh, se unë iku. Po sha familje si të më shash dal e s'rritet live hiç, dal prej live të për beto mas përmeni ma deri të Hajde vem bast me tek sharje, o ti o unë, e hedhim kështu me lek, kujt i bjer mo? Pasha familje, jo, 5000 vete. Atë se bëj pa hin dhe për zgjallit, po në këto. Po më shave mu, unë e direkt dal prej live-it, asnjë fjalë s'ta thom, edhe vetëm kur të mundem me të kap, mujsha me të kap, të kapi. A din mujsha. Më mundu më më shumë. Tani, deri atë ditë as ta kthej, s'ka kuptim. Vi një herë me pa am të fshaj, jo, pjerdhin tam të fol, jo, ikun, s'ka çfarë më bën. Ore, puna është këtu. Se në në jo, qoftë se po ne ty, më shave ti mu, normal se rritet, jam dakord. Shaj ti, u shaj unë. Ore, do të shaj unë ty ose do më shash ti mua, se s'po them do të shaj unë ty, se nuk dua të keqinterpretohet. Po, asnjë as nuk, po më. Jo, jo, e kam fjalën. Po e marrim shembull ore sikur do të shaj unë ty. Do vinë njerëzit tu te unë, ka për të kap, ka për të rraf, ka për të bërë këtë, yeah, ka për të bërë atë. Po, në qoftë se rri tu fol shumë po, e vërtet. Në qoftë se rri tu marrë. Do vinë tek ty, do vinë tek ty si të shau, si s'e kap dot, po, ça je ti. Trego veten. A do thonë trego veten ata? Po nuk ja u kthej në fare. Ore po trego veten do thonë ata ça rri kështu e të rrof TikTok ore. Dikur ka nuk kurse tash vin thon mos u mërzit Aron e dim se ke për ta rra, nuk thon asgjë më. Nuk thon thoj? Ja tash e vin ha Aron e dim, pak a shumë fysin sa ditë ke sa ditë vëndon. Shumë sa asgjë më, ja se din se ka për të kap, për zotin. Çfarë thua? Po të betohem zot, s'ka gjë më të sigurt në botë. Po sa zgjat kapja? Ja, varet nga robi, është se ke edhe se s'mund e kapish. Dhe se dal për shembull ndoshta ty ti ke ekonomi vëlla, është vështirë pak me me të hinë rreth dhe me të hinë me të kap ka i kallaj, a kupton? Edhe ndoshta duhet me dal vet. Po dola vet, pasha shpirtin atij babe i lidhi këpucë se nuk e heku deri të kapi. Qoftë se me zgjat edhe 6 vjet. Domethënë n'shpi s'kthehem ma kur dal për ty. Qoftë. Ja, për ose edhe më ti mu se vi unë, a din, e ti je më i përgatitur në putë, a më kupton, nuk do të thonë gjë, ama unë Të vish ti të më kapësh mua këtu ku jam unë? O e më kap ti mu, unë deri aty vi herë kryj punën, pa live. Po pa po live, po, se mos je tu ofendu, o vëlla. Se ndoshta vi unë me të kap ty, më kap ti mu, se di sa e të kuptu. A di se s'm të të ofendu. Unë të pres në aeroport, ore. Unë s'ka zë hiç o shok, ti s'e po këtë ti se po dalën me prit më për Të pres në aeroport, or atje ku thot ai pasha portën, mbasa atje jam unë. Okej. Deri atje më lejohet mua që të vi, deri atje unë të pres. Po jo, më se Të s'ka them, zë hiç, po më kam shok. dalë për të pritur, mi s'erdhe. Ua nuk ka zë hiç. Se më to. Po nuk hyn dot re. Pa e marrë vesh unë re, nëse je nisur për të ardhur. Ah, po do shka me të gjetë një aty pra në zonë. Me gjem mënyrën. Unë shqip po të flas re. Jo, më e kuptova që se unë s'muj me hy, okej, ka no, dhe kjo është, se unë s'mu shkres në Amerikë. Për shembull, se se di ku je, Ore, po. që, në momentin që ti hyn këtu, unë e marr vesh ore që ka hyrë filan fisteku. Shumë bukur, atëherë, ulem tavolin, tu menu, tu pi kafe, tu pi duhan, e të zbaj puqin aty ku je. Këtu? Nuk ka puqista këtu, se këtu ka që byth vendesh, nuk ka ku vete puqisti pastaj. Po, qa, pjerë ta. Këtu që të gjesh një njeri këtu, Gja, që të gjesh një njeri këtu, se këtu njihen njerëzit me njëri tjetrin, jemi si në fshat ne. në gjë ta Edhe duhet E i thotë mendje si të A pjellë di ai. kush më fik mu, a di kush më fik. Jo mu, po çdo lloj hallit, tamam se hallet e mia janë të vogla, po kanë edhe po flasim edhe për gjëra serioze, na humorja Ore të mbaj që ke qenë tutje, re, më më detyron të zë pirunin. Ore në gjë, mos e merrni seriozisht se na ato po hajgore. Por edhe në qoftë se një hasëm, në thojza se këta janë humor, edhe TikTok është pothuajse humor, po në qoftë se hasmi nuk dihet në botë se ku ndodhet, lokacioni i tij, a më kupton? Nuk dihet në botë ku ndodhet, edhe është njeri që është i pa njeri, e nuk ka rreth e s'dele, s'hene, s'di kur gjë për ta, a hall mu ka. Është pak hall, a më kupton? Se se din o vlla, ku është, as se di kurkush ku është edhe s'ka zën. Po që se e, profesori ka një banesë, ka një shtëpi, ka një biznes, ka një vllazni, ka një rreth familjar dhe shoqëror, pasha familjen në qoftë se se plak për gojë, o të kapi. E më ti mu, a din, vi unë me të ra, e të të ra më ngriti mu, e është normal ajo, është një fort, po, dhe... Ue, që, që të më godasësh mua këtu, duhet të vish me antitank, o shok. Po nëse, por e kuptova, e kuptova se je i fortë ti, më, po po fola përgjithësi se ti s'ke dalë me më shoh. Ore, këtu, jo aty, aty më kapëri. Oj, zot na. Unë them këtu, ku jam unë, jo aty, aty Po je ku ti. je, e kota pse sa kam interesant, po ku je ta di për shef, për zotin ma ma fiksove. Në çfarë vendi ti je? Në shtëpi, Në çfarë shteti? në Island, E pse çfarë është Islanda? një shtet i vogël nordik. Po pse çka ka aty? Janë ftohtë shumë? a? Këtu ka balena shumë. Ne, kuptova, ke pështu po. E tutëm shumë balenave në asfalt. Ore, për këtë të betojmë, këtu të del balena në mes të asfaltit edhe Okej, o kusha, nuk po foli për ju të Islandës si një të paprekshëm, po po foli për njerëz normal. Po mirë, dakord, e ne njerëz normal Po jemi. ba, s'kam çka i baj babales. S'kam çka i baj Fabios. S'kam çka i baj dikujt se është në burg, or shok, Ore s'ke çka i babales baj. nuk e që i bene në burg e jashtë burgurit. Po pikërisht pra, s'ke çka mban as ti mu në burg, po thon. Po ti ço se dele pin na kullu, ha na kullore, pi kafe, si Po s'pas. e unë dal pi kafe edhe ta them edhe 10 ditë para që mbas 10 ditësh jam te kjo kafe në këtë orë do ulem në këtë Po mos e tavolinë. bësh a familjen edhe në Dubai në qofsh me mujt. Unë deri aty e bëj temën atë bëj dreshje hongër, bu- dy dur për i krye. Po kur do mi zemra kusha se për sport s'mohet ajo. A kupton, kur dëm zemra Jo, do zemra. Or, jo një sekond, a di pse them unë? Hmm. E kam në kuptimin që nuk më bën dot keq, po s'të rash më qafere. Po jo, me po të rënë qafë, se të të thonë, për këtë familjes nuk po i thonë. Po s'të rash më qafë të pres me pirun te aeroporti. Po profesor, po profesor, tash ne ato po edhe shaka se është ato shesh, se po merren njerëzit se bëjnë bëjnë meme. Po Po problemi edhe ta është marrin seriozisht, ta nuk kapemi dot me njëri tjetrin, po si ram qafë njëri tjetrit deri. Po jo, mor, jo, çaj do po. Qysh, të kapun ty, po s'më rem qafë mua, kush jam unë? Jo, veç ose ke do me me të rrudreshje. Po këtë po Jo, them mos edhe unë, si të nise, mund të të bjem qafë ty në mes të Jo, mor, Italisë. ja, ja, ishte ishim të fol. A ishim të bë. Shaka. Por e vajti live-i një mirë, do ta rrisë çikun se kam për të bërë një dy diskutime të forta. Pa u shajt pa gjë, imagjino të shajemi ne. Dale, Po do dale. mundu mos me trajnu në muhabet, ti paske pa kanë ka do me rrit audiencën. O tu mundu mos me fol në gjë, ai dërësh në. Edhe kështu babales nuk e qi ben që ta kuptosh se erdhi Ja, është këtu tani babales për për moment. shembull s'ke çaj bën. Është edhe ndon vetëm. Pra, s'ke. Ore babale është i fu- Ore dëgjoj një sekondë, është i fuqishëm babali ore. Pra ta djalë e mirë. Ore është i fuqishëm ore djali i mirë thotë ore. O duket ty i fuqishëm më shumë. Ore dëgjoj një sekondë ore. A e di që ka njerëz që janë të fuqishëm, i respektojnë Afrika, nuk i respektojnë njerëzit se e duan apo e kanë qef? Të ke drejt. O Pablo, a, a të më bë me fol keq për babalen, në të desh më futin tri. Jo, re s'po të fusin intrige vlla. Unë kam ja 2-3 shokë për shembull që ata janë të frikshëm. Unë i respektoj Okej, se janë të babale me frikshëm. paqena si forcë, sa thu ti babale do të kishte gjujt ty, ma të parë ti. E pse të më gjuaj mua? Ko të va po fon? Po e kam djalë teze, unë em ka djalë teze, si do më gjuaj? Kur si zoti me ra djalë e tezës tan, po ra kemi letin, aman mu hesëm. Ore, unë i kam thënë atij kush të përmend keq tu je prova dhe ai e ka ndarë mendjen, po thot duhet të jetë pak në thot na një o na Dukagjini thot, o na po që të jenë burra tamam thot, nuk merrem thot kështu. Vela pera Babale, ku. O babale, atë deshën futin trik me ty, o babale. Jo, ti the që babales nuk kam që besë është në burg, the se po të ishte jashtë, e kapsha. Se këtë the ti. Mos e më kërë. E, po të më gjujt, u shpenzurë, të po një privat mos e po aty. Nuk ka problem, vazhdoj programin, po puna kështu është, ti the. E, se bajnë meme, bajnë ai meme, veç kur të shef të shak komentuesit pasharë. Tu na ne të bën shaka e morën Ore shaka shaka, po ti the s'kam që besë është në burg, the se të ishte jashtë burgu, ndryshonte puna. Ore Çu çka the ke ti? su babale tash? Ti the se po më merr telefon njëri nga ata që përmendëm. Ja, fillojnë tani këto dallaveret, se përmendë dy emra. The s'kam që i bej Fabios edhe Babales se që jam se janë në burg. Se të ishin jashtë burgu, E, çfarë intrigon? Tani ku nuk e di. Tani më hiku piruni kot. Gjë Nuk e di po. Mos u merr me këta re, se me këta të gjembelaja re. O shok, edhe pse u morën një keq, për zotin, po bëj. Hape ne loj, kush fiton ama i fort? Ha, mo gangster. Okej, me mbyllje live. Kush fa... A, loj me dënim? Po me mbyllje live pra. E? Tek loj, kush hum mbyll live-in. Ti pas ke vendos me shkuj mi vetë, se s'ban o vlla. Ore, o, unë do ti jetë ve njeri, vlla. Njeri të jetë ne ti, ki bëj pushim. Shpia ka vendos me shkuj mi vetë, më mirë, hajde më mirë me loj se sa me të shamë. Hajde në rregull. No, okej, në rregull. Tap tap tek loj. O, Tek loj, o çuna. Tek loj me mbyllje live. Tap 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 se kë ka vendos o shok. Tek loj, o çuna, tek loj. Po si të bëhet like, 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 like se kë ka Tek loj, çuna me mbyllje live, tek loj për tre. Tek gift për tre, tek gift për tre. A kam ne shok Tek këtu? loj me mbyllje live, çuna goca, tek loj. Tek gift për E me tre. gjujti lule, me gjujti lule. Tek gift për tre, çuna. O prima, në angazhon tek gift për tre për secilin vlen një gift, gift i parë vlen për tre. Për tre, për tre, ose di Like këta më. edhe futuni në loj, o çuna. E, bëni çik like të Ma gjithë. mbylli O live-in, Wilson, te o përdoar çuna, ma mbylli. tek gift për tre. Në rregull. Ku blet? Vazhdoni me like. Për zotin të më mbyll live-in, e pse sa meriton më mbyll ti, se ky ka do menin me shku një një mijë vet. Tek loj, kush hum me mbyll live-in? A munden mu angazhu 700 veta nga nga 3 pikë i bjen 2000 pikë o burr. Futuni me like, vetëm me like herë. A ba, ba, sa do, bjen unë s'luj tash 4 muaj një lojë herë se po ju thon bani like po paktën, si ja jetën. Like edhe share çuna. Kush hum mbyll live-in? Bravo, futuni ton me like. Nuk e di o Wilson a kemi doreza apo jo, po të futemi në për se se besoj të kemi. Gjithsesi, shifni një herë. O ba, nuk jam më i fort loja, o bas, luj hiç mo. O lund je lund, lerja Po todi. po veta ka një lule, katër veta. Katër veta. Aha. O çuna, o Klajt, o Rest, o çuna. Ja, mo, si e pa. Të gjithë në lojë kur tapet e dyshi futuni të gjithë në lojë, të gjithë Për për dy, dy, për dy, për dy, për dy, për dy, tek loj, për dy, për dy, për dy, për Tek dy, loj për për dy. dy, u për Sadikaj, për dy tek loj me mbyllje live e kemi. Tek lojë me mbyllje live, o çuna. Se kam kërkan heqër. O Arbër Sadikaj, o çuna, futuni pak në lojë. O Arbër, të gjithë në lojë, O o çuna, dy, futuni dy pak vetë në kanë lojë. ke Për dy, vogël e kalojme, për dy. për dy, o çuna, për dy, për dy, për dy. Ja, s'ka shansa. Ndoshë. Dy jeni mor për dy. Ho, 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 ho. Eh, Futuni gjithë në lojë, o çuna. Tap, tap. Sofra Pukjone, fanderit. Mi, o Futuni publik, se më dha pak zemër kë. Po, shkryet e babales, e të profesorit, kush ka respekt, e të kozakut, e ton TikTokut, bani like. Bani të ton like. Ju kam ba kryet e ton TikTokerave, bani like. Të ton, të ton, të ton, të ton, të ton. like, share dhe follow, çuna na. Bëni çik follow se është adresë e re. Të lidhi zhive në kusho. Nuk e di, ta shikojmë në fund. E ton Fundi e TikTokerave. tregon. Kjo lojë loze deri në sekondën e Po, e di, fundit. e di, e di, e bora, e di. Okej, amo like-et bani o çuna, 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 vetëm like. Like vetëm e pore, like të gjithë çuna 700 veta, vetëm me like e mundim. Po di, 1500. Se di çfarë mund gjoj, 3000, 4000. Vetëm me like o çuna e mundim, vetëm me like, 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 të gjithë tre pikshi. E kra Po mendoj ne ba, balen më agjy shkon 3700, se më menu këto gjëra të mëdha, s'po i mendoj hiç sa marrë. Më mirë mos e menu hiç atë. Bo terren, e ke bo. Kristian, o sofra po kjane panderit e krejt me panderit, edhe ju me like edhe me share. Tek loja është, kush hu me mbyll like-un, like-un, live-in, e pjerdhin tana o ka bon kuj like. A, angazhonu pak me tap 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 tap. Të gënjt konceri ma kesh shkatërru jetën i, i, i mu, mushkaje. Afrojeni pak lojën çuna, afrojeni pak lojën, afrojeni pak lojën, afrojeni pak lojën, futuni pak në lojë. Tap e tap e tap. Ah, do na rraj, do na mbylli live-in 1200 veta, o do mbyll live. Ore, Vetë lypet, beto. Me ke marrë me më zhyti lule. 1200 veta, po o do të gjuash një lule, o do të gjuash një lule. 1200 veta të mbyllim live-in A ore kena 1000 apo jo? dorez, a kena dorez? Futuni Shqipëria, a pak kena gjithë dorez? në lojë, o çuna. Kontrollën ja kena dorez. Po Futuni shkruajte pak ton të gjithë në TikTok-era. lojë. Të gjithë në Ah. lojë, çuna goca. Doreza për Tek tepër. lojë është. E çoj dur, çoj dur, çoj dur të ti se më duket i bën të hile. Ore po, ore. O, na Me mori. pirun. Po Luan. O çuna. Me pirun. A na mori. O Luan. Në 2 sekondat e Ore, fundit, o, në 2 çuna, sekondat e çuna, fundit, 2 sekond. Kur dalin 2 sekondat e fundit, fut në snipe kush ket mundësi. Në 2 sekondat e fundit. e. E iku për se të ballet na mori. Snipe, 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 snipe. Do ditë e more njëri në fund. E mori, e mori, e mori. E more njëri. E more për 500 pikë 300 e mori. Vjeni, vjeni. To pra Pukjane, Genti, panderit. U, Sa veta ke live e kusho? 1400. A të thash që do t'i kalojmë mbi 1000 veta, po të rrim bashkë në live 5 Jo, minuta? 1400 me ata që do të vinë prej të ti thosh. Do ven 2000 ata tani kur të viun. Jo, të gjajnë shok, lule. se unë kam 200. E 1200 ti, 1400. Pse 200 ke? E, Sa i dobët je mi që los me të fortë si puna ime. që më bë shok, rri me të fortin, bësh i fort, hajde tash. Pa tjetër, kështu është. Erdha po vi po të përshëndes te live-i. Jo, më përshëndet gjuje balenën, në shok. Me lule e kishim. Ja, ja, një lule, një balenë. Balena ishte te muhabeti tjetër e di. O, shok, balenë, ja, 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 për ban ben zot se se ke thonë balenë. Absolutisht nuk e kam thënë. Betohesh se se ke përmend balenën. Balenën e kam përmendur, po jo në raport me giftën. Hajde zhuje, trujt zoti, hajde. Jo, absolutisht lulen e meriton do vi do ta gjuaj. Çuna, loja është lojë, dënimi është dënim. Më vjen shumë keq 800 veta, do ta mbyll live-in. Po e, Ju po rrit ma zoti vjen zhvit balenën për respekt se thonë e mbylli për atë zhvit lule për famë, për zotën. Ma mirë Po zhvit. nuk ka problem, nuk të... Ore, dëgjoj një sekond, olla, më mirë lule për famë se sa bythën për famë, amanet kam vllare. Ja, balenë, o, zhvit pa blok, çfarë burr? Ai e pa blok. Lule e lam, lule të gjuaj. Erdha. Hajde. Zgjun ma po prekën cedër. E nis.